zemlin e bjem, ne kam Ilmija e temi. Ku jetan? Jetoj në Ravicë. Ku është kjo? Ka Ferizdoj. Sa vjeqare i? Te leqe. Me shnet, a penim vite mirë? Penim i njërë tybe, her peni, her s'peni. Vëlla, kejt lam jam pa unë. Eç po më heq. Po plesnia e bën vetën, qa? Po, vëlla, plesnia, se kena jek shumë, i vi, muni shumë. Ata thmi kena rrit për gazepi, nga në ora, nga në shpe, nga qëta e kejt ma në rëshpi bën punët. Kejt ma letë? Kejt ma letë, trijat, kejt. Skora. Tregëm të kur e kon e re, kur e kon vajzë të shpia, qa keni bo atëherë, qysh ka qeni? Atëherë, kena shku në shkyës të te, te djeqore, tani në ora, me gjonë, në shpe, në ora me prashit, me kyrë, me krejt. Ke dalë një një mu bobës? Qyshë, me vlavit, se bobës këm pas heq, bobë heq, në unë heq, në unë a ka dalë, o mërtu, kanë shitajt. Edhe, ke tu me vlas? Mëtra. Ja, dhe 7 mëtra i nga kanë një vlau. Edhe ju kanë bojt vlau? Nga ka bojt vlau, nga ka cindertu, nga ka rrit, kejt, nga ka bojt. A u ka një jetë e vështirë pa bobe, pa nonë? Vëllaj, nësë ku morë vesh, se ku bojt vlau si kushi. Ja, vlau në këna pos, me lem për varë, aj kors nga ka re, kors nga ka shty, kor. Nësë ku morë vesh, hem konata, hem vlau nga ka rrit shumë mirë. Shumë mirë nga ka rritë, ja, mirë. A mo këna pos gazë, po shumë e bon qëtaj, pak ma nërësha qëtaj, ma nërësha tere. Edhe ju si motra një dali, kini mu... Motra, pë, motra, që ka të vita, kej dashmi troqë. Në për borqë, në ora, me prashit, me kyrë, me blison, me krejtë. Kejt këna dalë. Keni ditë një punu edhe punë të burra? Edhe punë të burra, punë të grave, kuna ta o leke, mjeshna gjonë, gatushna, kejt punë të bëjshna. Të rëgëm atërë si vajza, a keni qëndisë me uja? Këna marë uja, marëshmi uja, qëndeshmi, kejt i bëjshmi. Edhe kusht kam su ty me qëndisë? Mëtra, mëtre me ma e mandhi o konë. Mëtre me më kam su. Mon men, qa ke qëndis për herë të parë? Qa ke marru? Këm marru, mosha, këm qëndis. Në e sen për vetë? Për dhe qësi, bëqë qësi, dikylta qësi sen, e qësa e kejt treja për blena, nërësh, aty përdet mi qënis e kejt. Kejt që të i këna qënis. Këm pregadishe për më përvetë? Me orë të burri. Me shku të burri? Për dhe. Tregëm, mbra pa kamire së më the që vlau të ka feju. Sa vjeqare ke qenë kur t'ka feju vlau? Vëlloj, vlavi më ka fejuën, i kun pas 16 vjetë. 16. Edhe kur erë me të regu që t'ka feju, a mërzite? Ju, ka ishë në mërzeshë, për shë kështë me bo. Ase njashë, ase deshë, ase që. Sa ke nejtë, Marti? Sa ke nejtë e fejume? Kum nejtë një 2 vjetë. Edhe atë prënën në i sen kur të fejun, që atë prënën atë? Prënën me qinis, prënën si lamësha, me qinis, me punu, lesh, me tirë, me maru qërapë. Hajtë me balë. E, të regëmë, kur erë ku a mu martu, a bune ka në gjeqë të? Jo, që ka në gjeqë. Në dorës me këna basi këtë në ere. Në në gjithë që në bëjën tajtën, të e gjumoni veshmi tisha, të kojshmi, uhuhu. A kojshë përinat? Qëtunë, në bleshin kejtë gratë, në të kanë, me në gjithë kanë, me kojtë, me... Puhu, me kojshë, kanere me lëtë, kanere pa lëtë, a i fillë me lëtë sërë kanë njeri. Me që ardhen me të marë, kur... Me kërtë kërtë. Me kërtë kërtë me kalje, që shënë kërtë? Ja, me kalje, puhu, me kalje, me kërtë. Dhe atë vë ke marë ty? Për i marë marke, për shumë e bo. Qështë pretën ata familjarë të bu? Mirë, mirë, darës mja mirë, a kanë me kajke, me defe, me kejtë mirë në kanë. Sa ditë ka zxatë atëherë darës ma? A ditë, atëherë 3 ditë. Tejtën e në gjithmi bëjën, premë të një veshmi tesha, të shtu në dilë shka ishmi. Edhe atëja ku shkove, e kështë pos vjerën? Po, vjerërini ku në pas të ditë, shumë mirë. A që ti të hanën a jeme në përkëjshia, o kënë dita e gra? Martën, vejtë martën dalshmi, mërkurën, për në përkëjshina. Qatë blejtën për darsëm? Tisha, peska tisha, peska dimina në kanë blej. E qëta i në hinë fistana, s'na kanë lonë, ju me ka pasë, për s'na lonëshin gjinjat shtirin.
Edhe qështu do këburre, au koni shtira, au koni mirë? Ja, burri mirë, i shtirë, së bëjë kemi në rana, i urta ka. Urujke, mirë tybe, mirë shumë e këna kalu. Sa fëmi i kene? I kam 5, 3 gjeme, 2 qike, 3 reja, mesa, nipa, pjatika. I ke martu të gjithë? Po, po, s'mine me këti, ku martu. A kanë gjithë fatin e jetës vetë, a si të në erë me mësit? Jo, loj, gjalli male ka gjithë vetë, i dyti ja kumë gjithë tonë. Jo, do, ti ke këshyre e për djolla? Jo, loj, jo, nëse kumë këshyre e, shpe këna zonë që ashtu papa e, që a i ma dhe profesora. E ka gjithë vetë, tani ma ka kalzu, në i në që ta, dhe i treti e ka gjithë vetë. A ma mirë me gjithë vetë, a me mësit, që shka qitë? Pa i bi ma mirë a vetë, për qëta ja e kë, që ashtu ka unë. Që është të konë? Së kam vetë, apo da? Kusht vetë ke? Kesha ka atë qërë sa kata, ajtë dhonshi. Vila ka i dora, ka malë, balë me i balë. E me rria, që shë e kalë? Mirë, vela shumë e kalë, rria të mija shumë. Se ta është spidojnë virat? Sa i ku e di unë shë kanë? Së për dëjnë, që është të vetë, për kanë që me nejtë. Vojza ta po vinë me të nejtë? Po, vinë, vinë, jashtë janë aty, njona Zvicër, njona në Gjermani. Apo të mungojnë mi pas afer? Po, Allah, i mërzit në për të për shumë e ba, ka njëre vinë. A janë konë si vjetë? Po, po, janë konë. Që shkallove? Mirë, mirë, shumë, mirë. Dhe nuk ta i dënë? I do, që shesë, më se për më i dënë qika, ti do. Tërgove që ki nipa dhe mbesa ka la blak, a është dash një e madhe me pas nipa? Dash një e madhe, vëlla bëllë është, bëllë, pasha zëtin. A gjemë ti kanë gjemë, qikat, qikat e mija i kanë thmijen, dyrë gjemë i ka e madhja, një qik, e dyta mi ka 6 qika, s'ka gjallë heqë. Burën e kje andë gjallë? Pu, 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 gjallë. Apo, më një më përkujdes për njoni tjetërin, cili për ngoni ma shumë njoni tjetërin? Qashtu e ngëjnë, herë a jërë mu, herë unë ata, herë qashtu. Qysh është me shnetë? Mira, mirë, pak i smu ta, me shqicere, me sene. Edhe, apo për kujdes është i me ta? Qysh jo me. Kojnë zbon me bo nërvës, kur është me smuj? E, pa, a i përshka po më bërë nërvës, edhe unë e... Hajtë me i balë. Apo shkëni me nejtë në ikonë, që e? Shkënja, dikon shkënja, kanjere shkënja. Jo, kja, apo të pilqenë rinje e sotit? Vëlla fartju, se tepër janë liru, bash tepër. Se? Tepër janë liru, tepër. Qa ju kështë tonë? A ju kështë tonë, najsen, naj këshila e kështë tonë? Jësë, pisa, më kur gjo, vëlla, po, që ashtë tonë. Se mirë, jështë aj mirë, ase, po, tepër janë liru, tepër. Jë fartë, s'kanë marit vetë. Qa bënd ti tash gjatë ditës, të nditën, qka bënd? Ri, shëtit, në, zbëj kur gjanë, fillë ri. Riat e mija më opin bukë, milojnë teshën, më këshyrin, kretën. A në shqyrë që i ki? Pu, më shqyrë bëmëshë. Riat e mija janë të nëherit. Nuk janë bashkë të të i. Njona i ka 37 vjetë, martes. Njona i ka 32, a qëta i këtë mesa që për vinë pak ma nërësh, pak ma... A i ke martu nipa të mesa? Dë i ku martu. Dë nipa i ka. Si vjeta, a e shku na i dorsëm, a për të pëlqenjë të dorsëm atë që për buën, tash në përëstë? Ba, mirë, mirë, me muzika s'për njëtë kur gjo. Asë lafë, sëmë për të nërë. Asë lafë, asë fillë a e që shi, ma heqë kur gjo heqë. Fillë me ngu që të të ramara, hajtë. A tërë ka qenë ma mirë? Vëlloj ma jeshëmë, që ta heqë, fillë, se gratës për dujnë me lovë sauna, për duhet të gjepi bojnë hotel. Atër, ju e keni pregadit bukën kërë u bosh? E kina pregadit bukën e kejti bëshmi vetë. Ka një javë dërshmi, qika të mëshin të knungën, u mëshin. Edhe burrat e gratës kanë qenë i vend, damas? U, kejt me një vend, vëlla. Burrat veç, grat veç, qashtu. Nuk keni nejtë bashka? A në damas, burrat një vend? Burrat veç, grat veç, qëta i kejt bashk. Jënë përzi, se ju të shqiba një dërshme. Pash ma keq në restoran, burra e grobash. Në restoran. Unë e të falen dërej shumë, edhe shola zotit runë. Kënë e kështë falen dërun për mes kamires? Kënë e kështë thonë falimderit? Ti, falimderit, këtë gjallë. Falimderit shumë. Vajza ti kam Gjermani edhe vetë jam jashtë. Jashtë jashtë? Tu, me burëve. Kënë që lëmë? Dërstan jene. Këtu që shpë kalon këtu? Mirë shumë. Ma mirë më dy këtë venë jemë.